Ju përshëndesim nga këndyjën i gatimit mirë se erdhët, të dashuran Visa, ju që nga shikni nga ekrani dhe që gatuani së bashku me ne. Mirëmëngjes, zonja Vjollca. Mirëmëngjes, përshëndetje për gjithë ju që po na ndiqni dhe sot do të përgatisim supë me roshnica. E kemi prur roshnicat në trajtën e një pilafi, ha? Pa. Në furë, sot do të sjellim supë. Raporti, nëse ne do t'i bëj pilaf, është një gotë roshnica dhe tre gota ujë. Sigurisht këtu është një gotë rosnica, 1.2 ujë, se do të bëhet një supë, por supa do të jetë e plotë. Përbërësit janë në 4-6 persona. Unë kam këtu 6 copa mish, këtu kam një kokër qep të ka urdisur me 3 luk vajulliri. Do të marrë këto copat e pulës, si që shikoni kam hequr lëkurën. Gjithmonë që unë gatuaj duke përgatitur gjellë me mish pule, lëkurën nuk e preferoj dhe e heqë, ndërsa kur e gatuaj në furë, për arsye që mos të më thahet mishi, e lë me lëkurë që kur e konsumoj e heq. Atëherë kemi, këtu kam 50 ml pure domate ose një lukë salcë nëse e keni koncentrat. Vetëm një lukë gjallë, do t'i ka udhis shumë pak roshnicat që të marrin, të fitojnë nxehtësinë kur t'i hedh këtu, të shpërbëhen dhe të zbuten mirë. Kripë për të zi, janë ato zajret e dimrit, se si që dini jemi në këtë stinë, që shfrytëzohen në gatime të ndryshme. Po, në gatime të ndryshme, por që kanë dhe një shije shpije, shije aromë tradite. Të mrekullueshme, bravo. Ja, i vendosim copat e mishit, për arsye kohe unë qepën e kam zbutur, por nëse do t'isha në shtëpi, mund t'i vendosja dhe të dyja bashkë. Qepa duhet grirë holë, ja, e rris pak temperaturën tani. Këtu, në këtë tiganin tjetër, do të filloj. Do me rosnicat, o? Po, i vendosi që ka pakun. Kësaj, do të marrë shumë pak gjallë, pëse që thash. Këshu janë gatuar rosnicat në pak, me gjallë dhe marrin një aromë të këndshme. Janë gatuar dhe këtu blonda me gjallë, po ne tani po i bëjmë gjysë për gjysë. Po, i bëjmë pak më të shëndetshme. Një kukë vetëm, e largojmë, nuk duhet më. Mishin këtu e këthejmë. Sa të ndryshojnë të marrin një gjyrë? Sa të zbardhët pak, jo që të na marrin gjyrë. Dhe garo të mita do kalojmë në një mbëlsirë pastajën, se po shofë përbërësit në tryesë që i kërë nditu me biskota savojarë. Edhe këtu kam bërë një punë para pregatitore. Kremra të ndryshëm, me kompost të pjeshke. Me kompost të pjeshke, mund të bërë dhe me pjeshkë në stinën e pjeshkëve, por në stinën e dimrit, nëse i shojmë këto receta, me kompost të pjeshke shkon shkërqyshëm. Edhe këto pjesë të zajreve janë. Saj, mund që rjetë në fakt nga korqa ju daloni për këtë punë. Po vazo e kemi shtëpinë në fakt. Provoj që këtu këtë pjesën që kam karamelizuar. Kam karamelizuar pak biskot, du të theksojmë dhe më pas. Biskota gjysmë në një pakoje savojard. I kam grirë në mikser. Ti se nuk në linde t'i provoni. Nëse i keni pak fare, isha disa bajame feta. Nuk duhet jetë me lëkurë bajamë, a kuptohet. O, sa të shishë me kjanë prasat, që kishtë të këve një? Ja, se mund që ka. Këve qikë salë të në këtu njerë? Shume shishë me kjo. Pa. Kjo për zirja, edhe këshu si qështë? Bukë shumë. Hedhim salësën. E të razojmë edhe salësën të bashku. Dhe të lutëm niki, do më silë është qikuj të nëzetë. Ujtën dhe, po. Rosnicat gatuan shumë shpejt në qëfar dolloj varianti të dëshëroni ju. Qoftë dhe si pilaf, qoftë dhe si sup gatuan shumë shpejt. Ti hedhe pak fare krip, piperi nja hedhin qik më vonë. Do të alëm tani. Mishin që të zjej. E lëm këtu që të zjej për 20 minuta. Këtë mishin pullës në fakt gatuhet shumë shpejt. Mund të alini 15 minuta dhe më pas
do të hedhim rrëshnicat të kaurdisura. Në fund fare, në 5 minutë po, në fundit. Jo, në 5 minutë do të lënja, 10 minuta rrëshnicat do t'i lënë, që të zjenë, që të shpërbohen dhe të matrashin lëngur mirë. Rrëshnicat nuk janë asgjë tjetër, vetëm se 100 gram miell, një kokër vez. A, dhe mund t'i thajmë dhe vetë në shpi, mund t'i trazojmë dhe pastaj i bëjmë thërime kështu me dorë. Nëse keni një shosh, i kaloni në shosh, që të me, ja kjo është e kaluar edhe në shosh, pa. Që të bëjnë kokrizat pak më të vogla, jo shumë të më dha, dhe kaq i hapim i thajnë, dhe kjo është e gjitha. Zere dimrit. Pra, mund t'i gatuem dhe në moment pa i tharë? Mund t'i gatuem dhe në moment, po, do t'i bëjmë që i kërët se pastaj duke i kaur disur. Po sigurisht këto janë më të mira se ato që gatuhen në moment, se i zhdhën koha e duhur. Po po, bëhen. Po, që të thahen. Ato në moment sikur shpërbëhen çik e bën më Po se s'kan arritur atë tharjen e duhur. Supa me rosnica është shumë e shijshme në fakt si një recetë tradicionale që është përdorur kohë më parë në vendin tonë, në zona të ndryshme të Shqipërisë, me mish pule ose mish viçi. Korçarët, përmetarët, gjirokastritët, zona e jugut kryesisht e ka në traditën e vet. Po tani nga që shitet e tregtohen kudo edhe pa i gatuar më parë ambitët, pa i patur në zajin e tyre. Më tepër ti dyqanet bio mund ta gjejmë rrosnicën. Po. Pra, një kokër qep e madhe, do të kaurdisët aty bashkë me 4-6 deri në 6 tela pule ose mishi, 3 lugë gjelle vaj ulliri në total, bashkë me 1 lugë gjelle gjalpë, 50 ml pure domate, 1 litër ujë, krip piperizi dhe një gotë me rrosnica. Tani këtu do hedhim edhe një çik ujë më tepër, nëse është për 6 persona, për shembull kemi 1 litër, do të hedhim edhe 200 ml, por ne e shohim ato trashësinë që të shohim se sa trash e duam, ë. Nuk do të thotë gjë, mund ta hedhim, mjafton që të jetë nxehtë edhe në një kohë pak më të vonë, ja të na valoj. Se unë dua që të më valoj shpejt. Rrosnica do t'i kaurdisim deri sa jo të naskuqen. Kur i vendosim në furë, e donim një qik më të erët në gjyrën, do mund të zverdeshim pak. Në rastin konkret, jo. Në trajtën ja, e supës. Filoj të zjej, mishi, dhe i lëm këshu që të zjej. Mishi kurës, ne? Dhe paralelisht, po. Po. Në supë shumë e shishme se ndihet dhe nga aroma që do të ketë. Po sigurisht, të gjithë përbërësit janë përbërës dhe pullën e kisha zgjedhur nga ato pullat e fshatit, jo pullë kështu. Ja. E pati ju se sa gjallë ishte këtu. Po. Një lugë gjallë, pra për të përgatitur një gotë me rrosnica. Po, aq mjafton një gotë, mjafton për kaq. Do të na i trashi. Pra hedhi atyre në lëngun e mishit të pulës, do ta trashi atë lëngun dhe po sigurisht. Sigurisht do t'i japi dhe shije. Tani ne kalojmë në publicitet zonja Vjosa dhe japim fonë e duhur rrosnicave për bravo, të gatuar, edhe për t'i hedhur më pas në tenxhere dhe për t'u rikthyer pas publicitetit. Jemi rikthyer pas publicitetit, tani do të hedhim rrosnicat tek mishi. Tek lëngu i mishit të pulës, e kemi zier për sa minuta patëm në dispozicion dhe do vazhdoj ta lëm. Pra do vazhdoj të zjej. Po, do ta zim dhe sa të shohim që këto rrosnica do bymehen, kuptohet, dhe këtu gjithçka do të trashet, nuk do të jetë kaq e hollë. Po. I vendosim kapakun. Këtë gjë i japim rrosnicës se kanë përbërje të mia. I hodhëm dhe pak ujë nga uji që kishim, e lëm kështu kapakun. Po. E lëm nuk kemi hedhur vetëm piperin e zi, sigurisht do ta shijojmë. Tani ti lëm për 10-15 minuta derisa ta shohim që do të jetë një supë trash, ëh, një supë plot. Fiks për të konsumuar. Kemi mbaruar me supën. Në tryezë kemi sjellë përbërësit e një ëmbëlsire. Po. I themi përbërësit, por besoj se do ta gatuajmë në pjesën tjetër, do të shkëputemi për. Po sigurisht, përbërësit janë flesh informativ. Biskota savojar. Kemi sheqer, dy filxhan kafeje, ndoshta mund ta duhet dhe më pak. Këtu kam pak lëng, një 5-6 lugë nga lëngu i kompostos. Po. E lëm këtu dhe për të parë trashësinë që do të bashkoj bashk 250 gram mascarpone me 200 gram salcëkosi. Po. Salcëkosi. Këtu kemi pak pana, një kuti të vogël pana dhe do t'i rrahim. Këto të treja do t'i bashkojmë së bashku. Tek kosi dhe ke mascarpone do të hedhim
2 lukë sheqer, jo më shumë. Mund të përdorni mjalt, mund të përdorni sheqer, çfarë të dëshironi ju. Ndërsa këtu kam marr biskotat, kam marr 1 lukë kafe gjallë. Dhe 1 lukë gjysë sheqer. I kam kaluar unë, thash, kisha dhe pak bajame feta. Kisha një 2 lukë. Feta si keni, kur, nuk ka fare problem. Kjo ishte thjesht për ta përsosur shijen. Dhe këtu ka një shi absolutisht thua se çfarë janë. Bajame do të jetë pa lëkurë. Pa lëkurë. I kaloj duke i ndëjtur shumë vigjilente, jo në temperaturë të lartë, se na nxihet pasaj, derisa të marrë, shikoj, biskota është kjo ngjyrë. Shikoj që farë njëre ka marrë, edhe bajamet feta janë të bardha, dhe sheqeri dhe gjalpi, dhe ka marrë një ngjyrë, e kam karamelizuar pjesën e biskotës. Por fillimisht i kalova në mikser, biskot, sheqer dhe bajamet feta. Dhe këtë, vetëm me një lukë gjalpi, i kalova dhe në këtë tigan i bëra kështu. Janë shumë të shishme. Ja ishte e përsosur, shumë të mira. Ka nga to që dhe baklavas, kur hedhin araj, hedhin... E hedhin kështu biskot. Mund ta fiksojmë pra biskota savojar, bajame, feta dhe pak gjalp për t'i karamelizuar, për t'i tradhuar edhe sheqer. Gradualisht në një temperaturë jo shumë të nxehtë, jo shumë të lartë. Ja, në mënyrë që të mos marrë shumë të erë ngjyrë. Akoma supa filloi që të trashet, ëh, shiko? Po. Akoma më shumë se do rritë edhe gati 10-12 minuta të tjera. Do të bëhet e përsosur. Mirë, tani ne nuk do ta nisim që gatimin e ëmbëlsirës, do të kemi gati për bërë, si unë vetëm do të rrah pak pana, jo të gjitha të, një çik më pak. Panën e lëngshme për ta kthyer në gjendje të ngurtë. E kemi gati edhe mjetin elektrik, rakse. Rikthehemi pas fleshit informativ për t'ju treguar këtë ëmbëlsirë që mund ta gatuani shumë thjesht në shtëpinë tuaj.